Përderisa gara e ditës së premte do të jetë rast i mirë për të parë potencialin e vendorëve, ajo e ditës së shtunë është sfidë e tyre me ndërkombëtarët, pasi kampioni e nën kampioni do të marrin pjesë në turneun e Berlinit për kualifikim në rundin final për Masterin e Meksikës. Agon Femiu, kryetari i shoqatës së streetballit Kosovës, shpreh gatishmërinë e përgatitjeve për këtë ngjarje kaqunike, e cila do të organizohet në sheshin Zahir Pajaziti. Si vjet FIBA 3x3, fituesin e turneut ndërkombëtar Raiffeisen Streetball Kosova International do ta delegoj që të luaj në Berlin Challenger si pjesë e rrugës për në Mexico City Masters. Pra është pjesë e rrugës për në FIBA 3x3 World Tour 2017. Ky vit është i rëndësishëm për streetballin pasi zyrtarisht loja 3x3 është pranuar si disiplinë olimpike dhe debutimin e vet do ta ketë në Tokyo më 2020.